Në Washington bëhet takimi I ministrave të jashtëm të NATO-s me rastin e 70 vjetorit të krijimit të aleancës. Një komision I Kongresit Amerikan kërkon shqyrtimin e taksave të 6 viteve të fundit të presidentit Trump. Në Turqi, numërimi I deritanishëm I votave tregon se partia e presidentit Erdogan ka humbur kontrollin e disa qyteteve kryesore në zgjedhjet lokale. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Sot në 70 vjetorin e krijimit të NATO-s, në Washington po mbahet takimi I ministrave të jashtëm të vendeve të aleancës dhe ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Keda Kostreci nga Departamenti I Shtetit. Shtetet e Bashkuara I dhuruan sot forsave të armatosura të Shqipërisë 37 mjete të mbrojtura dhe rezistente ndaj pritave dhe kurtheve të minuara, pjesë e një pakete mbështetjeje prej $12 milion. Në Beograd, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali I Zi dhe Bosnia Hercegovina, nënshkruan një marrëveshje që parasheh uljen e çmimeve për lidhjet telefonike dhe largimin e plot të tarifave nga mesi I vitit 2021. Ministrat e jashtëm të NATO-s ndodhen në Washington për ceremonitë që po zhvillohen me rastin e 70 vjetorit të krijimit të aleancës, në një kohë kur presidenti Donald Trump I ka kritikuar shpesh vendet anëtare për pagesa të pamjaftueshme të kuotave për mbrojtjen, madje edhe ka paralajmëruar se do ta tërheqë Amerikën prej bllokut ushtarak. Po lidhemi tani me kolegen Keda Kostreci, e cila po ndjek takimin që po zhvillojnë ministrat e NATO-s në Departamentin e Shtetit. Keda, mund na e përshkruash si ka qenë toni në takimet e këtyre ditëve në Washington? Toni I takimit ka qenë pozitiv dhe bashkëpunues, po edhe vetë fakti që është e nevojshme të theksohet domosdoshmëria e marrëdhënieve të forta mes Shteteve të Bashkuara dhe Aleancës, si dhe ndërvarësia vetë vendeve të aleancës, është një tregues I tensionimit të një marrëdhënie që deri së fundmi është konsideruar e palëkundur. Dhe përsa I takon sfidave, sfidat janë të shumta, një nga temat kryesore dhe jo në mënyrë të befasishme është pikërisht sfida që paraqet Rusia në shkallën globale, por edhe një çarje brenda aleancës, një acarim me Turqinë. The NATO alliance is not only the longest lasting alliance in history, it is the most successful alliance in history. Ishte hera e parë që një sekretar I përgjithshëm I aleancës fliste para Kongresit dhe shpesh fjala e Jens Stoltenbergut u përshëndet me brohoritje. Filli që përshkoi komentet e tij ishte lidhja e pasgjithshme e aleancës së NATO-s. Ai vuri në dukje se NATO-ja kishte frenuar Bashkimin Sovjetik gjatë luftës së ftohtë, ndaluar mizorit në Ballkan dhe kishte luftuar terrorizmin nga Afganistani në lindjen e mesme, si edhe kishte mirëpritur vendet e reja të lira të Evropës qendrore dhe lindore në aleancë. America has been the backbone of our alliance. Amerika ka qenë shtylla kurrizore e aleancës son. Ajo ka qenë thelbësore për sigurinë evropiane dhe për lirinë tonë. Ne nuk do të kishim një Evropë paqësore dhe të begatë që shohim sot pa sakrificën dhe angazhimin e Shteteve të Bashkuara. For your enduring support, I thank you today. Më pas në ceremoninë zyrtare të hapjes së ministerialit, sekretari amerikan I Shtetit Mike Pompeo I bëri jahon temës së rëndësisë së NATO-s dhe përmendi sukseset e saj, disa prej të cilave kanë pasur një ndikim jetik në vendet e Ballkanit. NATO-ja krijoi partneritetin për paqe, përmes së cilit u mirëpritën më shumë vende si antar të kësaj aleance kritike. NATO-ja ju kundërvus pastrimit etnik në Ballkan dhe më së fundmi ne kemi ndërmarrë një luftë të përbashkët kundër terrorizmit në vende si Afganistani dhe në Irak. Sot në mëngjes këtu në Departamentin e Shtetit, zoti Pompeo përshëndeti Maqedoninë e Veriut. Dua t'i uroj në mënyrë të veçantë mirëseardhjen kolegut ton Nikola Dimitrov të Maqedonisë së Veriut. Ky është ministeriali I parë I NATO-s për ju, ndërsa përgatitemi që vendi juaj të bëhet antari I 30 I aleancës dhe është kënaqësi të them që javën e kaluar dorëzuan në Senatin Amerikan dokumentat për antarësimin e Maqedonisë së Veriut.
Presidenti Trump ka theksuar përsëri 2 ditët e fundit se vendet aleate duhet kontribuojnë më shumë për mbrojtjen dhe tha të martën se trysnia e tij në këtë drejtim ka funksionuar me shtimin e 10 miliard dollarëve, por se aleatët duhet të shtojnë dhe më shumë buxhetet e tyre për këtë qëllim. Edhe në takimin që mbajti me presidentin Trump edhe para Kongresit, zoti Stoltenberg e pranoi se trysnia e presidentit Trump kishte funksionuar, por ai gjithashtu përçoi mesazhin se Amerikës i duhen miqt. Sekretari i përgjithshëm i Aleancës paralajmëroi Kongresin Amerikan të mërkurën për kërcënimin që paraqet një Rusi më agresive ndaj NATO-s, përfshirë shkeljen e traktatit për forcat bërthamore me rreze të mesme. Ne nuk duam një garë të re armatimesh, ne nuk duam një luftë të re të ftohtë, por nuk duhet jemi naiv. Një marrëveshje që respektohet vetëm nga njëra palë nuk do të na mbajë të sigurt. Prandaj duhet të përgatitemi edhe për një botë pa atë traktat. Do të jemi të matur dhe të koordinuar. Nuk do të bëjmë atë që bën Rusia. NATO-ja nuk ka qëllim të dislokojë raketa bërthamore në terren në Evropë, por NATO-ja do të marrë gjithmonë hapat e nevojshëm për të siguruar masa frenuese të besueshme dhe efektive. Po ndërsa zoti Stoltenberg dhe NATO-ja donin të paraqisin një front të bashkuar para Rusisë, në një shenjë përçarje Turqia këmbguli se do të blente një sistem raketash nga Rusia. Ministri i jashtëm turk Mevlut Cavusoglu tha në Washington se nuk kishte kthim mbrapa nga blerja e sistemit rus të mbrojtjes S-400, 2 ditë pasi Shtetet e Bashkuara pezulluan pjesëmarrjen e aleatit të tyre të NATO-s në programin e avionëve luftarak F-35. Por zoti Cavusoglu tha në një aktivitet të mbajtur nga organizatat e sigurisë dhe politikave në Washington se Turqia gjithsesi vazhdon të mbështesë NATO në shqetësimet e saj kryesore me Rusinë dhe se nuk do ta njihte kur marrjen në kontroll të Krimes. Reagimi amerikan erdhi pas disa orësh në të njëjtën sallë kur nën presidenti Mike Pence tha se Shtetet e Bashkuara nuk do të qëndrojnë pasive, ndërsa një vend aleat blen armë nga kundërshtarët. Blerja nga ana e Turqisë e një sistemi kundërajror S-400 me vlerë 2.5 miliard dollar nga Rusia përbën një rrezik të madh për NATO-n dhe për forcën e kësaj aleance, tha nën presidenti amerikan Pence. Laura, gjatë ditës së sotme, antarët e aleancës, ministrat e jashtëm pra kanë miratuar një paket masash sigurie për rajonin e detit të Zi, si dhe për të dhënë një shtys ose një mbrojtje më saktë Ukrainës dhe Gjeorgjisë. Ndërkohë, i gjithë takimi 2 ditësh do të mbyllet pas rreth 1 ore me një konferencë shtypit të sekretarit përgjithshëm Jens Stoltenberg, që jep fund këtij takimi 2 ditor që ishte njëkohësisht një afirmim i suksesit 70 vjeçare të kësaj aleance, por edhe një kujtesë për sfidat globale me të cilat ende përballet ajo, Laura. Faleminderit Kejda. Ishim në lidhje të drejt për drejt me kolegen Kejda Kostreci, që po ndjek takimet e NATO-s në Washington. Vazhdojmë me disa lajme të tjera. Disa hetues të përfshirë në procesin 2 vjeçar hetimor të fushatës presidenciale të zotit Donald Trump në vitin 2016 thonë se gjetjet e raportit paraqitur nga prokurori i posaçëm Robert Mueller janë shumë më dëmtuese për presidentin se sa ajo që është bërë ditur deri tani nga kreu i departamentit të drejtësisë William Barr. Njoftimet u bën të mërkurën vonë nga 2 gazetat amerikane, New York Times dhe The Washington Post. Më 24 mars, zoti Barr publikoi një përmbledhje prej 4 faqesh mbi raportin e zotit Mueller, ku shkruante se prokurori i posaçëm nuk kishte gjetur asnjë provë për bashkëpunim të fshehtë mes zyrtarëve të fushatës Trump dhe Rusisë për të ndikuar procesin zgjedhor në favor të tij. Pavarësisht vendosmërisë së zotit Barr se raporti nuk e nxjerr plotësisht pafajshëm presidentin, vetë ky i fundit ka ngulur këmbë se hetimi e ka pastruar atë plotësisht nga ndonjë veprim i paligjshëm. There was no collusion with Russia. There was no obstruction. Nuk ka patur asnjë bashkëpunim të fshehtë me Rusinë. Nuk ka patur asnjë përpjekje për të penguar drejtsinë apo çfarëdo qoftë. Raporti ishte një shpajsim i plotë. Por sipas gazetave të New York Times dhe Washington Post, ndihmësit e zotit Mueller u kanë thënë personave të tretë se zoti Barr nuk arriti të paraqesë në mënyrën e duhur gjetjet e hetimit të tyre dhe se provat që ishin mbledhur lidhur me pengimin e drejtësisë ishin alarmante dhe domethënëse. Ndërkohë, Komisioni Juridik i Dhomës Përfaqësuesve, e cila kontrollohet nga demokratët,
votoi të mërkurën sipas linjave partijake për të autorizuar kryetarin Jerry Nadler të kërkojë zyrtarisht kopjen e plotë të raportit përfundimtar të zotit Mueller, si dhe provat ku është mbështetur ai. Kryetari i Komisionit të Dhomës së Përfaqësuesve që mbikëqyr politikat e taksave, Richard Neal, i ka kërkuar zyrtarisht Agjencisë së Shërbimit të Brendshëm të Ardhurave, IRS, që të dorëzojë dokumentat e taksave të 6 viteve të fundit të presidentit Donald Trump. Me këtë veprim, Komisioni kërkon të shqyrtojë perandorin komplekse të biznesit të zotit Trump. Ai është i vetmi president apo kandidat për president në Shtetet e Bashkuara në më tepër se 40 vjet që refuzon t'i bëjë publike deklarimet e taksave. Zoti Trump ka thënë se nuk mund t'i publikojë taksat e tij nga 2013 deri në 2018, duke dhënë si argument një proces auditimi ndaj tij. Por ligjvënësi Neal nuk ja kërkon zotit Trump dokumentet e taksave, por agjencisë IRS dhe në Shtetet e Bashkuara nuk ekzistojnë ligje që t'ia ndalojnë kësaj agjencie të dorëzojë dokumentacionin e taksave, edhe nëse personi është në auditim. Kërkesa e zotit Neal ka të ngjarë të kundërshtohet në gjykatë. Ishën presidenti Joe Biden, i cili pritet të shpallë kandidaturën për president për zgjedhjet e 2020-s, është akuzuar nga disa gra se ka krijuar një situatë të pakëndshme me prekje e kontakte fizike në aktivitete publike. Në përgjigje, zoti Biden është zotuar se do të jetë shumë më i kujdesshëm dhe do të respektojë hapësirën personale të tjerëve. Zoti Biden nxori dje komentet e tij me video pasi 4 gra kishin thënë se ai kishte prekur në mënyrë të papërshtatshme në publik gjatë aktiviteteve politike. Gjithmonë doja të krijoja lidhje të afërta me të tjerët, qoftë me një shtrëngim duarsh, duke i vënë dikujt dorën në supë, me një përqafim. Tani të gjithë pozojmë së bashku për selfie. Normat sociale po ndryshojnë, po zhvendosen. Kanë ndryshuar kufit e mbrojtjes së hapësirës personale, e kam kuptuar, e kuptoj. Sa po publikua videoja, 3 gra të tjera sollën shembuj kur ishin vënë në pozitë të pakëndshme në kontaktet me zotin Biden, qoftë nga një prekje apo një koment mbi paraqitjen e jashtme. Akuzat e reja përfshihen në numrin e sotëm të gazetës Washington Post. Asnjëra nga gratë që ka ngritur këto shqetësime në lidhje me zotin Biden nuk ka ngritur padi, por ka thënë se është ndjerë në siklet nga prekja në fjalë. Megjithëse zoti Biden nuk ka deklaruar zyrtarisht kandidaturën për president, në bazë të anketave ai kryeson mbi pretendentët e tjerë që kanë shpallur kandidaturë, si politikani me shanset më të forta për të mundur presidentin Donald Trump vitin e ardhshëm. Sipas një raporti të publikuar sot, antarët e ekuipazhit të avionit të linjës ajrore Ethiopian Airlines që urrëzua muajin e kaluar pak pas ngritjes nga toka, kanë ndjekur procedurat e përshkruara nga prodhuesi i avionit. Sipas raportit paraprak të publikuar nga qeveria etiopiane, pilotët nuk ishin në gjendje të rimerrnin kontrollin e avionit amerikan të tipit Boeing 737 Max 8, edhe pse ndoqën procedurat e rekomanduara. Raporti u bazua tek të dhënat ekzekutive të regjistrimit të avionit. Ai përforcon dyshimet për probleme në sistemin e kontrollit të avionit. Ky prodhim i firmës Boeing është ndaluar të fluturojë që prej rreth një muaji. Policia në Zelandën e Re tha të njëjtën se i vetëquajtur supremacist i bardh i akuzuar për masakrat në 2 xhami të qytetit Christchurch do të përballet me 50 akuza për vrasje dhe 39 të tjera për përpjekje për vrasje kur të paraqitet për herë të dytë para gjykatës. Paraqitja e tij do të jetë nga një burg i sigurisë së lartë në Auckland. Në seancën gjyqësore të së premtes ndaj australianit Brenton Harrison Tarrant, tek e cila publiku pritet të ketë akses përmes videos në internet, të pandehurit nuk do t'i kërkohet formalisht të kërkojë apelimin e vendimit ndaj tij. Fillimisht policia ngriti ndaj tij një akuzë të vetme për vrasje, pas sulmeve masive me armë muajin e kaluar. Çështja e tij është transferuar në gjykatën e lartë për shkak të natyrës së rëndë të akuzave. Shtetet e Bashkuara i dhuruan forsave të armatosura të Shqipërisë 37 mjete të mbrojtura dhe rezistence ndaj pritave dhe kurtheve të minuara, pjesë e një pakete mbështetjeje prej $12 milion. E ngarkuara me punë ambasadës amerikane në Tiranë, mbrojtjen e brendshme të Shqipërisë do të forcoj krahun jugor të NATO-s dhe do të siguroj fuqi vendimtare luftarake në NATO, që mund të dislokohet në mbështetje të operacioneve globale.
E ngarkuara me punë e ambasadës amerikane në Tiranë, theksoi se komunikimi dhe bashkëpunimi midis forcave ushtarake të dy vendeve nuk ka qenë kurrë më i fortë. Automjetet të markës International Max Pro më prap kanë një ekuipazh prej 3 deri në 7 ushtarakësh. Ato i shtohen dhe 98 mjeteve të tjera të blinduara të dhuruara në kohë të ndryshme që prej vitit 2017. Sipas ministres shqiptare të mbrojtjes Olta Gjaçka, paketa e ndihmës nga Shtetet e Bashkuara përkthehet në më shumë cilësi kapacitetesh, më shumë angazhime të përbashkëta dhe sigurisht në më shumë siguri si për Shqipërinë ashtu edhe për Aleancën, u shpreh ministrja Gjaçka. Në Beograd, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali i Zi dhe Bosnja-Hercegovina nënshkruan një marrëveshje që parasheh uljen e çmimeve të thirrjeve telefonike dhe largimin e plot të tarifave nga mesi i vitit 2021. Nënshkrimi i marrëveshjes ndodh në një periudhë tensionesh ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për shkak të tarifave të vendosura nga qeveria e Kosovës në mallrave serbe në nëntor të vitit kaluar. Mollësisht njofton korrespondenti ynë në Prishtinë, Leonat Shehu. 6 vendet e Ballkanit Perëndimor nënshkruan të njëjtën një marrëveshje për heqjen e roamingut dhe uljen e tarifave telefonike ndërmjet tyre. Marrëveshja u nënshkrua në kuadër të takimit të dytë digjital të Ballkanit Perëndimor që përmbahet në Beograd, ku po merr pjesë një delegacion i Kosovës i udhëhequr nga ministri i zhvillimit ekonomik Valdrin Luka. Të 6 vendet nënshkruese, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Serbia, Mali i Zi dhe Bosnja-Hercegovina, pritet që nga muaji korrik i këtij viti të ulin çmimet e thirrjeve telefonike ndërmjet tyre për 27%, ndërsa nga korriku i vitit 2021 të heqin të gjitha tarifat e thirrjeve telefonike. Udhëheqësja e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal Majlinda Bregu tha se nënshkrimi i marrëveshjes së lirë është një hap që bën një ndryshim në rajon. Ndërsa kryeministra e Serbisë Ana Brnabić tha se nënshkrimi i kësaj marrëveshje nuk ishte i lehtë për vendin e saj në një kohë kur, siç tha ajo, Prishtina po shkel marrëveshje të tjera rajonale, duke u referuar tarifave të vendosura nga Kosova për mallrat serbe. Nënshkrimi për bashkëpunim në fushën e telekomunikacionit ndodh në një periudhë tensionesh të larta ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për shkak të mospajtimeve rreth tarifave prej 100% të vendosura nga qeveria e Kosovës ndaj mallrave serbe në nëntor të vitit të kaluar. Aktualisht procesi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbetet i pezulluar për shkak se Beogradi kurrëzon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave. Disa vende të Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë pezullimin e tarifave në mënyrë që të japet rrugë bisedimeve dhe arritjes së një marrëveshjeje që shihet vështirë e arritshme për shkak të çndrimeve tërësisht të kundërta të palëve. Tash për tash është e paqartë nëse mund të ketë një rifillim të shpejtë të bisedimeve. Beogradi pret që turistnia ndërkombëtare të nxjesë Kosovën të pezullojë tarifat, ndërsa Prishtina pret që perëndimi të shtojë turistnin mbi Beogradin dhe një kontratë që do të garantonte njëjën e pavarësisë së saj. Një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është kusht për të dyja vendet për integrim në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Turqi, numërimi i deri tanishëm i votave tregon se partia AKP e presidentit Erdogan ka humbur kontrollin e disa qyteteve kryesore në zgjedhjet lokale të së dielës. Presidenti Erdogan ka vënë në dyshim rezultatin e zgjedhjeve në Ankara dhe Stamboll, por shumë analistë thonë se votimet i kanë dhënë atij tashmë një goditje të qartë. Shërbimi në gjuhën turke i Zërit Amerikës bisedoi me analist politik për domethënien e rezultateve zgjedhore. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan bëri fushat për kandidatët e partisë së tij. Megjithatë, rezultatet fillestare tregojnë se partia e tij në pushtet humbi terren në 3 qytete kryesore: Ankara, Stamboll dhe Izmir. Ata që ndjekin zhvillimet në Turqi dhe shumica e njerëzve atje janë të tronditur nga humbja e Erdoganit dhe AKP-s në Stamboll. Mendoj se më e rëndësishmja është se u dëshmua që megjithse zgjedhjet në Turqi janë të padrejta, ato janë gjithashtu edhe reale dhe konkurruese. Kandidati i partisë opozitare CHP në Stamboll, Ekrem İmamoğlu, udhëheq aktualisht me 25.000 vota më shumë, por partia e presidentit Erdogan ka bërë kërkesë për rinumërim. Duket se AKP-ja nuk po e pranon dot se ka humbur zgjedhjet. Erdogani ka dominuar politikën turke për mbi një dekadë, por analistët thonë se rezultatet e tij në ekonomi po dëmtojnë popularitetin e tij.
Ata kërkojnë përgjigje të vërteta dhe jo vetëm premtime për çështje si rënja e pandalshme e ekonomisë, papunësia, inflacioni në rritje, në veçantë ndaj dollarit. Pra mendoj se zihen pakënaqësia ndaj premtimeve të pambajtura. Mendoj se kriza ekonomike i ka nxjerrë në pah shumë prej këtyre tensioneve. Mund të kenë ndruar anë disa prej votuesve të Erdoganit dhe opozita gjithashtu ka ndërmarrë hapat e duhur. Mendoj se është irritimi me ekonominë, perceptimi i korrupsionit dhe mbigopja me AKP-n në pushtet. Ekspertët thonë se rezultatet nuk do ta ndryshojnë menjëherë politikën turke në rrafshin kombëtar, por se ato sinjalizojnë për mundësinë e një transformimi politik. Without doubt, President Erdogan will continue to be the dominant view. Nuk ka dyshim që presidenti Erdogan do të vazhdojë të dominojë skenën politike, por ajo tashmë është bërë më e larmishme. Aty tashmë po shfaqen lider të rinj, si për shembull kryebashkiaku për Ankaran, i cili është i ri, energjik dhe ka një profil të ndryshëm udhëheqësie. Lufta kundër korrupsionit është mes çështjeve që ukrainasit përmendin si një ndër përparësitë kryesore për presidentin e ardhshëm të vendit. Presidenti i tanishëm Petro Poroshenko dhe rivali i tij Volodymyr Zelensky përballen me një raund përfundimtar zgjedhjes më 21 prill. Ekziston shqetësime në rritje se përpjekjet e qeverisë për të luftuar korrupsionin po zbehen, pas një vendimi të gjykatës së lartë në muajin shkurt, kur ajo shfuqizoi një ligj që ndëshkonte pasurimin e zyrtarëve. Siç njofton nga Kievi Henry Ridgwell i Zërit Amerikës, ambasadori e Shteteve të Bashkuara në Ukrainë kohët e fundit i kërkoi qeverisë që ta trajtonte seriozisht këtë çështje. Për të parë korrupsionin në Ukrainë, mjafton të bësh një shëtitje me makinë. Do të shikosh gropat e pariparuara të mbetura nga dimri, që si thonë qytetarët janë vetëm një pjesë e vogël e skemave të cilat u nxin jetën ukrainasve. Por është korrupsioni i nivelit të lartë që përbën rrezikun më të madh, thot drejtori ekzekutiv i organizatës Transparency International për Ukrainën, Jaroslav Jurčishin. Skemat që tashmë ekzistojnë në sferën e sigurisë kombëtare ose në sferën energjetike janë vërtet rrezikshme, jo vetëm për efektivitetin, por edhe për ekzistencën e Ukrainës, sepse ne jemi tani një vend në luftë dhe ky korrupsion ndihmon armikun ton të na bëjë më të dobët. Fushata e Petro Poroshenkos për të fituar një mandat të dytë presidencial ka hasur në akuza për korrupsion lidhur me tendrat në ushtri. Ai ka mohuar se është i përfshirë. Kur shohim kandidatë të tjerë në fushatën presidenciale, ne kemi pyetje për të gjithë, për lidhjet e tyre të ngushta me skema të ndryshme korrupsioni. Ukrainasit po reagojnë. Bihus Info është një grup gazetarësh dhe avokatësh që hetojnë korrupsionin dhe rezultatet e tyre publikohen në YouTube. Ky është një hetim i kohëve të fundit për financimin e partisë Adheu, të udhëhequr nga Julia Timoshenko. Зараз я в Кіровоградській області. Tre banor të këtyre dy fshatrave ishin midis kontribuesve më të mëdhenj të partisë në vitin 2018, duke dhuruar më shumë se $128,000. Пожертвували партії Батьківщина чи не найбільше. Skemat të tilla janë tipike, përdorin ndërmjetësit për të fshehur transaksionet financiare, thot themeluesi i grupit Denis Bihus. Merret në punë dikush që është i varfër dhe ai ose ajo harton dokumente financiare për një sasi marramendshme parash. Pastaj, ata ja kalojnë dikujt tjetër të drejtën për t'i nënshkruar dokumentet. Partia Adheu i mohon akuzat për korrupsion. Zoti Bihus thot se grupi i tij ja kalon dëshmitë e gjetra agjencive të zbatimit të ligjit. Por problemi është se megjithëse ne mund të fillojmë një çështje, ne nuk mund t'i detyrojmë ata që ta hetojnë atë. Kjo është veçanërisht e vërtetë në ato raste ku përfshihen politikanët kryesorë. Dekada të tëra korrupsioni kanë lënë shenjën e tyre në horizontin e Kievit. Ndërtimi i urës Podilsko-Voskresenski filloi 26 vjet më parë, por puna është ndalur vazhdimisht për shkak të skandaleve të korrupsionit dhe ura ka mbetur e papërfunduar. Aktivistët thonë se lufta kundër korrupsionit në sistem nuk është e mjaftueshme, sepse në Ukrainë korrupsioni është ngritur në sistem. Muajt e fundit, administrata Trump ka shprehur besimin se regjimi i Maduros në Venezuelë po shembet.
por me rritjen e pranisë ushtarake ruse në vendin e Amerikës së Jugut, ekspertët thonë se kriza mund të kthehet në një konflikt ndërmjet Washingtonit dhe Moskës, duke detyruar presidentin Trump të shkojë përtej sanksioneve diplomatike dhe ekonomike. Këta helikopter janë prodhuar nga firma Rostvertol, një kompani shtetërore ruse që po ja ofron ato Venezuelës. Nëse populli i Venezuelës kërkon më shumë helikopter, ne do t'ua japim. Sipas një agjencie ruse të lajmeve, një qendër për trajnimin e pilotëve të helikopterëve të sponsorizuar nga Rusia u hap në Venezuelë javën e kaluar. Moska ka dërguar gjithashtu rreth 100 ushtarak që ajo thotë se janë atje thjesht për të shërbyer për sistemin e mbrojtjes ajrore të shitur Venezuelës. Tani ky është kthyer në një konfrontim të fuqive të mëdha, kurse rusët të hynë në kundërshtim me paralajmërimet e Shteteve të Bashkuara. Në fakt tani edhe kinezët janë duke futur hundët, ndërsa më parë mendonin ta linin Maduron më vete. Javën e fundit një avion kinez u ul në Caracas me 65 ton ilaçe dhe furnizime për qeverin Maduro. Po shohim atë që po ndodh në Venezuelë, është një situatë ndjer. Do të bisedoj shumë për këtë çështje me shumë njerëz, ndoshta me presidentin Putin apo edhe me presidentin Xi të Kinës. Presidenti Trump i ka bërë thirrje Rusisë të dalë nga Venezuela, duke paralajmëruar se të gjitha opsionet janë në tryezë. Rusia dhe Kina këmbgulin se mbështetja e tyre për Maduron është në përputhje me ligjin venezuelian dhe ndërkombëtar. Por zyrtarët amerikan po paralajmërojnë Moskën me kërcënimin e sanksioneve shtesë. Do t'ishte gabim për rusët të mendonin se mund të bëjnë ç'të duan, nuk e bëjnë dot. Rusia dhe Kina kanë dhënë miliarda dollar UA në Venezuelë dhe janë të shqetësuar për parat e tyre. Por për Moskën, më shumë se një llogari financiare, kjo është gjithashtu një lëvizje gjeopolitike për të rritur sferën e saj të influencës. Në vitin 2015, Kremlini ndërhyri në luftën civile siriane, duke kthyer konfliktin në favor të presidentit Bashar al-Assad. Rusët po na testojnë. Ne vazhduam me një politikë që nuk ishte një kërcënim të besueshëm për përdorimin e forcës ushtarake dhe rusët po na e bëjnë përsëri këtë provë. Disa ekspertë thonë se një mënyrë për të shmangur që situata në Venezuelë të shndrohet në një konflikt pa krye është që Juan Guaido, i cili është shpallur presidenti përkohshëm, të binë Rusinë dhe Kinën se nëse ndalin mbështetjen për Maduron, investimet e tyre nuk do të humbasin plotësisht. Si rusët edhe kinezët do duan të jenë mjaft të kujdesshëm në qasjet e tyre ndaj Venezuelës dhe të mbajnë marrëdhënie të mira me të dyja palët, me shpresën se kushdo që është në pushtet do të kthejë uat. Ndërkohë, venezuelianët vuajnë nga mungesa e ushqimit, ujit dhe energjisë elektrike, ndërsa kriza thellohet. Këtë javë turistët, sikurse edhe banorët e Washingtonit, janë duke shijuar bukuritë e natyrës në kryeqytetin amerikan. Pemët e qershive të qytetit janë në lulëzim të plot, nën qiellin me diell dhe temperaturat e ngrohta të pranverës. Por ekspertët thonë se pemët janë në rrezik për shkak të përmbytjeve përreth rezervuarit ku janë mbjellë qershit. Sipas disa vlerësimeve të para, do të nevojiten $500 milion për një projekt rehabilitimi, për të cilin organizatorët e festivalit të lulëzimit të qershive thonë se do të kërkojnë fonde nga qeveria, si dhe donacione private. Vetë festivali shërben si mënyrë për sigurimin e fondeve për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e pemëve të qershive, një dhuratë e Japonisë në vitin 1912, si simbol i miqësisë mes popujve amerikan dhe japonez. Ishin këto materialet e përgatitura për ditaren e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.